Kërkesa put është krijuar për atë raste kur duam të ndryshojmë një të dhënë të caktuar. Poshtë asaj post në kodin ton, krijojmë një kërkes put me Express në adresën /api/libra/2.id, pasi do ndryshojmë të dhënat e vetëm një libri. Si dhe kërkesa get më lartë, por ruajnë e ndryshore parametrin ID-s që na jep adresa. Tani më duhet të gjej pozicionin që ka libri me këtë ID në listën e librave tonë. Pra fiksi të kërkesa get. Madje po e kopjoj reshtin e kodit që gjen pozicionin dhe po e bëj paste këtu. Objektin e ati libri në këtë pozicion po e kap me sintaksin e klapave katrore dhe po e ruaj në një ndryshore. Që të shojmë nëse jemi në regull deri këtu, si përgjigje po dërgoj vlerën e ndryshores libri, ku do jetë libri që i përket asaj ID-e. Hapim postman dhe si metod kërkese vendosim put. Kemi /api/libra dhe po vendos ID në barabart me 1 dhe shohim që na u kthye libri i parë. Po e bëj 2 dhe na kthehet ai i dyti, e njëjta logjik si kërkesa get, por me put edhe mund të dërgojmë të dhëna. Ideja është që mund të ndryshojmë një të dhënë specifike brenda një libri. Te trupi i kërkesës për librin e 5 po dërgoj një numër të ri faqesh, se i kisha numëruar gabim, dhe po ndryshoj emrin e autorit pasi kam harruar një shkronjë. Këto të dhëna dërruan në rec.body, ndaj po dërgoj si përgjigje këtë të fundit që të shohim se ku jemi. Kur japim send kërkesës, shohim që na printohet objekti të dhënave që dërguam. Këto dy të dhëna të reja unë dua që ti mbishkruaj te libri ynë i tanishëm, por jo të humb dhe të tjerat që ai ka, si për shembull titullin. Ajo që mund të bëj është të ruaj qeca dhe objekti që dërgohet në kërkesë dhe të ndryshoj vetëm këto te libri ynë. Nga një objekt mund të marrë vetëm emrat e qelësave me object.keys dhe brenda klapave vendos objektin që na vjen nga kërkesa. Kjo do na kthejë një listë me titujt e qelësave, të cilën po e ruaj në një ndryshore dhe po e dërgoj si përgjigje për të parë se ku jemi. Dërgojmë kërkesën dhe shohim që na printohet një listë vetëm me emrat e qelësave. Për çdo qelës tani do kapim vlerën që ka te libri ynë aktual dhe do e zëvendësojmë me vlerën e qelësit që na vjen nga kërkesa. Po përdor metodën forEach që të kaloj në çdo qelës të listës dhe ka vlerën e çdo qelësi brenda objektit të librit aktual që kemi ruajtur më lart dhe e barazoj me vlerën e qelësit që na ruhet në rec.body. Tani po dërgoj si përgjigje vlerën e ndryshores libri për të parë nëse kemi ndryshuar ndonjë gjë dhe po jap sërish send kërkesës. Super, vini re që autori dhe numri i faqeve kanë ndryshuar sipas kërkesës tonë, ndërsa fushat e tjera kanë mbetur të paprekura. Po t'i jap get të gjitha librave, do shohim ndryshimet e ruajtura.